Në konferencën e parë ndërqeveritare mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, kryeministri Edi Rama përpoj që të justifikonte kushtin kryesor të Bruxellit, që është lufta kundër korrupsionit dhe një drejtësi e pavarur dhe funksionale. Kështu, për të justifikuar situatën në sistemin e drejtësisë dhe arrestimin në kampin socialist, Rama deklaroi në Bruxell se kur nuk e ka përdorur pushtetin për të hedhur shigjetën ndaj gjyqësorit. Unë qëndroj këtu si lideri një mazhorance i zgjedhur në mënyrë demokratike, që nuk ka mbrojtur askënd nga shigjeta e drejtësisë dhe nuk ka përdorur asnjëherë shigjetën e pushtetit për të ndryshuar rrjedhën e drejtësisë ndaj dikujt. Por duket se edhe këtë herë kryeministri nuk ka qenë i sinqert, pasi vetëm pak muaj më parë nga asambleja e Partisë Socialiste, kryeministri do të kërcënonte spakun duke urdhëruar prokurorët se kë duhet të hetonin. Është realisht talli e madhe që spaku deri tani përdor vetëm një lloj grepi dhe vetëm për një lloj peshku. Zonja dhe zotrinj të spakut, zgjohuni dhe dilni në mbrojtje Shqipërisë. Këtë turp ka vetëm një që duhet ta mbaj. Spaku, askush tjetër, që ju takon institucioneve drejtësisë në Shqipëri të bëjnë detyrën e tyre bazuar mbi atë përfundim të nxjerrë nga Departamenti i Shtetit. Për një denoncim të atij që jo unë, po gjithë Shqipëria me zipret ta shoh për para spakut, Ilir Medës. Sulmet e kryeministrit ndaj SPAK zgjatën për ditë me radhë, ndërsa duket se Edi Rama i harron mesazhet që jep në Shqipëri, kur flet në gjuhë të huaj para Bashkimit Evropian, duke munduar të përgënjeshtrojë edhe veten e tij.